Mbi 50 komuna rezultojnë të izoluara në të gjithë vendin. Reshit e doborut që kanë vazhduar gjatë natës kanë rënduar edhe më shumë gjendje në verilindje dhe juglindje të vendit. Në qargun e Dhiprës, ku raportohen të bllokuara 19 komuna, është shënuar edhe viktima e parë nga moti. 65 vjeçari Xhevat Muka është gjetur i ngrirë në fshatin e tij në Gjoricë, ndërsa kishte dalë për të takuar një të njohur. Mësimi në këtë qark është ndërprerë në të gjitha shkollat. Në Kukës, pavarësisht ndërhyrjes së borpastrueseve, rrugët rurale janë të gjitha të bllokuara. Në pjesën më të madhe të shkollave nuk është zhvilluar mësim. Edhe në qarkun e Shkodrës situata është përkeqësuar. Një numër i madh komunash në Puk, Malsi të Madhe e Dukagjin nuk kanë asnjë lidhje me qendrat e rrethëve. Gjendja më e rëndë raportohet në Kelmend, ku dëbora ka mbuluar shtëpit. Edhe në qytetin e Shkodrës për të dytën ditë, lëvizja mund të bëhet vetëm me zinxhir. Dëbora dhe temperaturat shumë të ulta kanë paralizuar jetën në Korçë. Në zonat malore dëbora ka arritur në 1 metër. Rrugët e dhjetra fshatrave, përfshirë edhe ato turistike si Dar dhe Voskopoj, janë të pakalueshme. Gjatë natës, një punëtor i mirëmbajtjes së rrugëve në Pogradec është goditur për vdekje nga një kamion i cili ka rrëshitur nga akulli. Banorët e komunave të izoluara në këtë qark kanë vuajtur edhe mungesën e energjisë elektrike. Në Gjirokastër ka pasur një përmirësim të situatës pas rreshjeve të shiut, përsërisht disa komuna janë të bllokuara. Rrugët e qytetit janë aktualisht të kalueshme përveç pjesës muzeale. Katër akse kombëtare janë të pakalueshme si pasojë e dëborës dhe ngricave, ndërsa në pjesën tjetër thuajse në gjithë vendin kalimi i mjeteve bëhet vetëm me zinxhir. Autostrada Durrës-Kukës është e kalueshme me zinxhir, por vetëm për mjetet e vogla, pasi të tjerat nuk lejohen nga policia rrugore. Qafa e Buallit përgjatë segmentit nacional Peshkopi-Tiranë ka pasur bllokime të herpashershme nga masivet e dëborës, të krijuara nga era e fortë. Më shumë vështirësi dhe vetëm me zinxhir mund të qarkullohet edhe në rrugët nacionale në qarkun e Korçës.